Gjë se si të këthemi të qështje për cilën po diskutojmë. Për te ides që tashme 20 vjetë Lidhja Demokratike e Kosovës ka qeverisur me komunën e Podvjeves, janë edhe një varë faktorës të tjerë të cilat kanë ndjekuar drejt për së drejti në humbjen e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Podvjeve. Një nga argumentet e tjera që ndikoj, do më thonë, në humbjen dhe kësë në Podvjeve, është vota ndëshkuese e elektoratit të këtij qyteti, për shkak të një fillimi po themi të mbarë që patën Lidhja Demokratike e Kosovës, televizja dhe vendosë që kur ja arritën që të krijoj një koalicion të përbashkët për të qeverisur Kosovën, mirë po si që është e njohur për opinionin publik në Kosovë dhe në Shqipëri, ky koalicion nuk zgjati shumë për shkak të rrethanave të njohura, për shkak të qëndrimeve të Zotit Kurti me të cilat nuk pajtoi Lidhja Demokratike e Kosovës. Pastaj ishte arbitrariteti lloj veçantë të shkarkimi nga kryeministri Kurti i ministrit të punëve të brendshme që njëri ishte edhe nën kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Agim Veliut. Prandaj do thotë problemi nuk është i djeshëm as i pargjeshëm, po ka një histori zhvillimesh dhe mos marveshjesh në mes të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes së Vendosjes.